është sulmuar sërish një sistem, këtë herë sistemi Teams nga hakerët. Si e sheh këtë, zonja Kërpaçi? Po, e ndiqnim me vëmendje këtë lajmërim përpara se sa të fillonim emisionin dhe në fakt i vetmi komenti imi është që siguria kombëtare e Shqipërisë është shumë e cënuar. Dhe për këtë qeveria, kryeministri të gjithë duhet të tregojë një seriozitet dhe një vëmendje reale dhe jo një vëmendje thjesht për të bërë një propagandë. Në fakt, teksa po lexoja për lajmin, më rikthye edhe një deklarat që ka bërë ish drejtori i policisë, Gledis Nano, i cili tha që 14 aksionet policisë janë dekonspiruar dhe mjafton të mendojmë nga kush mund të dekonspirohen, po nga ata që duan ta mbrojnë edhe ti mbrojnë kriminelet. Që ky fakt që sot edhe sistemi Teams është hakëruar, që vjen paralelisht mbas një deklarate ku aksionet e policisë janë dekonspiruar për të mbrojtur kriminelet, duket sikur lidhen bashkarisht dhe duken sikur qeveria është ajo që po i ndihmon edhe po bën maksimumin për t'u dhënë krah dhe për t'i shpëtuar ata. Po në këtë rast është një sulm nga iranianët, nga si një hakmarrje për ato që bëri Shqipëria. Siguria kombëtare e Shqipërisë është e cënuar, të qeveria të gjitha palët duhet bëjnë maksimumin për të rikthyer sigurinë në vend edhe për të garantuar qetësitë e qytetarëve shqiptarë.